Çfarë e bën unik sistemin e biznesit tonë? Shumë biznese dështojnë sepse harxhojnë muaj duke krijuar produktin. Kurse këtu tek ne, produkti është gati. S'ke pengesa, ne fokusohemi tek menaxhimi dhe jo tek prodhimi. Nuk bëjmë telefonata që të na vënë në siklet, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sidomos për personat që nuk duan të ndjekin miqtë, familjarët. Sistemet moderne nuk punojnë kështu, por punojnë me marketing tërheqës, jo me presion. Në këtë biznes, për dikë që nuk ka përvojë fare, sistemi i automatizuar e mëson hap pas hapi. Biznesi online kërkon aftësi të reja dhe ky sistem t'i ofron të gjitha. Unë do jem mentorja jote, që do të ndihmoj gjatë gjithë kohës, sepse ka shumë rëndësi të kesh një udhërrëfyes, që ti të mos bësh më ato gabime që kanë bërë të tjerët përpara teje. Kur je vetëm, nuk e ke të qartë rrugën ku do ecësh. Unë do të tregoj ku të kesh kujdes që të mos shkelësh në dërrasë të kalbur. Pastaj, sistemi automatik që kemi është sistem që punon për ne. Teknologjia e sotme na lejon që faqja jonë personale të jetë gjatë gjithë kohës e hapur, 24 orë gjatë gjithë javës. Edhe kur ti je duke fjetur, edhe kur je duke kaluar kohë me familjen, edhe kur je në pushime, sistemi yt punon.